O, Dullove. O, selam aleikum, Enis. Aleikum selam. Selam. Dullove qeve. Si shko? O, valla, mirë veç. Atë, hajde Allah i kom. Amin edhe ti, inshallah. Si je? Çka ma me ku je ube ti? Valla, qeve, Enis. Po? Në xhami, në shpi, ku me shku tjerë këmbës? Po delve njeri, mas të ravije një kafe, një sene pe? Allah po modi s'mund po, e? O, Enis, më konë puna veç e del mes kafes, shumë mirë e shko. Po pse be, çfarë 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 gajle ki be du? Po zotin, çfarë çfarë gajle ki? Çka do të mundu? Po Enis be, po. Ne kena dhanë me motrën, është tash që kenë para 2-3 natëve një iftar të na. Është ato s'vete si ki kushtet. Po këshirën e bërën, e dajtën vatën për një muj me e përcjell. Ej, po helikopter be du. Pa, e dërësojë, si mas një mujve, si mas 6 mujve, e ka pas me shku, vëlla. Po se na dhe hazër be Enis. Qysh ba, hiq si një bo hazëra? Po Enis, ta të drejtën e patëm diçka damë. Po nënën si e patëm të smunë të diçka prioritet me bo operaci. Dhe si të parë që i patëm me shku. E qysh nënë është ti? E, ma mirë është vishte, Po ma mirë. shyqyr, shyqyr, shyqyr ajo që janë mirë, këta qerë bombe të lo. Po e di, be vlla, po më dhimë që e më të rënjë ajo e re. Pasën e lakmon, e ka qef këtë se me përcjell se do shqyqit e veta, me këtë kushte. Shka e ba? Dullo, bile për ti s'do të me i një këto lafe, bro. Ti bile që i fal pesë vakt namaz, unë të kuptoj motër e ki, të me po qysh më smirë ti, dhimët. Po beso se ki me e po, beso se këtë senet kemi a plotësu. Ku e di, be Enis, be? Edhe një muj ditë nuk janë edhe shumë. E se më dhimë ato, vlla, e re. Pasën edhe i vend sikur me ngushtu, sikur me përzon. Ose edhe ajo lip kushtet e veta, vlla, si kushtet e veta që i ka përcjell që shtë do edhe ajo, lakmo. Që të bëj? Hajde, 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 hajde mos e bën çasht madh, hajde. Hec, çu shko ka shtëpia edhe ndryshe e pak ftyrën, du të të shaj dulla që je sa herë. Tu keshe të fol. Jo, je bo e mërzitshëm. Hec, mos tani se këtë kanë më bo. Shko ka shtëpia, hec. Bo, kqyrëm? Bo e mes edhe vetë s'ki me di se ka me ta pru Zoti. Po valla po, hajde. Hajde Isme. Hajde. Edhe me ju pas lip se nuk takosh mi valla. Qysh më rejna kur ju poshtë tash, do të hajde hajde ulmi pak qatë se e kena në muhabet. Ulu, ulu, ulu. Po. Po, Allah i le të shpinët që ja kalu me këtë Ramazan. Apo jo mundon heqa, jo. A. Po e lebra se gjëna është me thonë. Freskët. Po, valla. Të shkon. Që bërë 40 gradë plus, nxehtë dita gatë, edhe ja, mashallah, ja këm dolë. Po valla. Po i ka 8-9 vjet i ka kjo punë më shumë. Po, Qështu. 8-9 vjetë, vëllai. Po, ti si 40, si 10, si ke, po ke, ti gjumin sa prish ti heq. Gabre, unë e vaktet i fali. E sa për gjëm, ma kore, vëllai, s'kam qka me bo. Jeme më të bëna i gore. Nuk ka punë kjo me fjetë, do ditën. Ej, lënja i garët, po i kum thirr pak si me punë, po valla pak si urgjent është. Hajde, hajde, koft. E ka në iftar ka Stambulli më në qitë. Ha? Jo, po shkojmë, ka Shqipnia e hapë në i levrek, ma mirë. Le se të këthima se do të më javeda pelimenkat në gepek. E, po goni se një me punë serioz është. Fal. Cili shoku të na mungu për momentin këta, e dini ajo? Kena plot shok, po. E, dollë me të me matë s'ka, po. Po, dollë. Normal be dhe, ai këtu folët gjithë, po. Në Ramazan nuk del më duket për dhe. O, ngani be njen, ngani be se e kish një hallt mat më ka bo me fol vetë me veti valla. A e din motrën që e ka të friume? Po. Edhe i kishin pas misht, sikur i thirrën nështë, pa një 2-3 net, ku e di kur tha, niftar. Edhe ato shty sy intereson me vëlla time, jam feju. Edhe Arton kishin da vade për një muj dit me e përcjell motrën. Ish ngushtu njeri, kishin met për kurkun hiq, edhe e dini ai si e boni nanën në operacion, tha çka patëm, tha ke qaty në shkun. Beso se qaty na konë ult. Më ka bo me fol vetë me veti. Po isha kena mu mërzit tash, kejt kena me përcjell motra, kena përcjell motra. Po Artan nuk o puna aty, puna është, a, zero kishin metër. Valla po. Pasha zotin po. Shumë e mërziti? U mërziti edhe mu, valla. Ma rrë ka të drejtën, ma e që ti pse s'jam të po. Pa jo, më të kemi një Ramazan, ti flen, ti e gjumar, ti flen si arush. Po pa e gërëgji është, që të dhe mu më boni... Ka që di, valla. Ke, ka të zërë jo, shka të boj, qysh pja boj. Ja na që tash do të gjithë qysh me ja kthy lumturinë me emën Zotit, po. Këshyre. Fol, fol. I kum da, mu pe, kum pas do plane dhe se, po një 5500 më gjindër mu shpi. Pja ti veni 1500 she, muj me i da, me ja dhon pa kthim. Si vlla, si shok, do më thonë veç nërmjet neve me metë edhe që ato 1500 një jap, pa kthim hiq. Ga, Zoti të rujt po, edhe unë po i 1500 euro. Dhe nuk me nëunë, halal i kopshin, kur mos mi kthej. Jo, se më s'po dona për 1500 shyqyrenet i kem, halal i ko. Elhamdulillah, këshire Allah i sa i madhër, se besoni qatë shumë që ngushtova, vallaj, do shta me luftu me qato krejt çka i kam. Po këshire, mu bo bashke, edhe mu më me lehtësua, sidomos ati mos di çka të nave, për, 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 Allah i veç va pagujt këtë. Po jo bre burra, na jem shok prej fëmijës. Na shkojmë na për deti, të bo qefe i lamë 1500 euro, shokin tonë me lanë ashtu. Unë për veti, kat me kat halal. Halal të ku. E, mos të hup me ku pro ma shumë, hajde ti edhe te unë e merri që atu, e qoja, po shko vetë qoja, edhe kështu kallzoj që mos nihet keq, se i ka mos mi kthy, nuk i ka borxh. Me ta di që Allah i va rujt familjen. Allah i va rujt familjen. Mos nihet keq bile për Hajde ecim të. Po çu sa orën kerri kam do këtë japi bile. Hajde, hajde. Hajde po, hajde. Hajde mos u bëj Hajde. Dullo! Dullo! Me që në të më si para 20 vjetë kër të isha Dullo, Dullo! Çka i të mu? Rahat mirë? Mirë, ti si je? Valla mirë me që. Hajde mrejna, pa, Ja, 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 ja. Çka me i mrejna, as ka pas kur gjo, Ramazan shti. Po e di, po, hajde pak. Ja, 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 s'po gëzomi bile që tu pakës. S'më do të marrë vesh, valla, si dush. Hajde dalë me hecë. Ja, ja, s'ki vakti me dalë me hecë. Valla, kam vaktin, hajde. S'ki be vakt me dalë me hecë, se ki me bo planet ti. Marrë çfarë plane në tonë të shtëpia për kur shpinës ki plane, po hajde dalë me si dush. Ngo, Dullo, ngo. S'ki vakt, se shtash, kur të hish ti mrejna, kur shkoj une, ti ki me bo plane për darsmën e motrës. Ngo, Dullo. Une, Dritoni, Artoni, kina fol shumë, shumë gatë. Edhe ti kina siguru 4500 euro. Që ti darsmën e motrës me e kry pa asë një pik problemi. Edhe një sen po të thamë. Helbet, ndoshta jetë ngusht, prap, nuk dalim për pak për diçka, veç të unë e ven. A u kuptu? O Enis, a e të di që të folë? Dullo, s'më kalon mua logja, anë pse agjërojnë, ti e di se knaqën në Ramazan. Edhe ngo, ki të falë edhe pi Dritonit edhe pi, pi Artonit. Mas të ravijës, te kafja me na u vizatu, sa e di pi kur i hup. Eh, më ranë mena e fjallët që thojnë, shoku i mirë në ditë vështirë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله I falënderuar dhe i lavdëruar qoftë Allahu xhaleshanuhu, ndërsa selamet dhe përshëndetjet për Muhammedin alayhi salatu wasalam. Të nderuar besimtarë, ajo se çfarë pamë nga ky skenar filmik, me të vërtetë është nga ajo se çfarë pejgamberi jonë i dashur Muhamedi alejhi salatu ue selam na ka mësuar nga praktika e tij dhe nga suneti i tij. Dhe për më tepër është ajo se çfarë Zoti xheleshanuhu kërkon nga ne, nga ne besimtarët, që të jemi përkrah njëri-tjetrit në momente sfida, në momente sprovash. Andaj ajo se çfarë pamë ne ka të bëjë me zgjidhjen apo të jemi përkrah njëri-tjetrit karshi sprovave dhe karshi derteve vëllazërore. Të nderuar besimtarë, Allahu xheleshanuhu në Kuranin famëmadh na drejtohet të gjithë besimtarëve duke kërkuar prej nesh që të jemi përkrah njëri-tjetrit. E bën në surën Maide, në ajetin e dytë ku na thotë, Bismillahirrahmanirrahim, Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Sadakallahu al-adhim. U drejtohet besimtarëve duke na thënë, O ju besimtarë, përkrahni dhe ndihmoni njëri-tjetrin në veprat e mira dhe në devotshmëri dhe mos i ndihmoni njëri-tjetrit në gjëra të liga dhe mangësi. Allahu xheleshanuhu në këtë në këtë sure në këtë ajet na drejtohet të gjithëve që ne duhet të jemi përkrah njëri-tjetrit. Ne duhet të jemi çdo herë në momente sfidash dhe ballafaqimesh. Po ashtu edhe pejgamberi alejhi salatu ue selam na drejtohet në hadithin pejgamberik duke na thënë Men kane fi haxheti ehihi kane Allahu fi haxhetihi. Kush është në ndihmë të vëllaut të tij kur ai ka nevojë, edhe Zoti xheleshanuhu është në ndihmë të tij kur ai ka më së shumti nevojë. Vëllezër besimtarë, ne besimtarët duhet të jemi karshi dhe njëri tjetrit çdo herë. Duhet të jemi sikurse ato tullat të cilat e shërbejnë për ndërtimin e një muri të fortë. Ne assesi nuk mund të bëhemi shoqëri e fortë po qe se nuk bashkëpunojmë, po qe se nuk jemi karshi njëri tjetrit dhe ndihmë të njëri tjetrit në momente sfidash, në momente sprovash. Pejgamberi i Zotit Muhamedi alejhi salatu ves selam është ai i cili neve na ka ndërtuar Islamin me praktikën e tij, me thirrjet e Zotit Fuqiplotë. Dhe ne jemi sot këtu e shijojmë kënaqësinë e Islamit dhe të qenit besimtar musliman, sepse Pejgamberi alejhi salatu ves selam na ka mësuar me praktikën e tij dhe ne po qe se deri tani e kemi praktikuar, vazhdimisht duhet ta praktikojmë thirrjen dhe sunetin e tij. Të nderuar besimtarë, ne duhet të jemi ata të cilët çdo herë shikojmë mundësinë për të ndihmuar njëri-tjetrin. Jo vetëm karshi sprovave, por duhet të jemi ata të cilët shikojmë mundësinë për të ndihmuar e jo për t'u arsyetuar. Kisha dashur të veçoj, Abdullah ibn Maktumin ka qenë një nga sahabët, nga shokët e pejgamberit alejhi salatu vesselam, i cili ka qenë i verbër dhe e, ka qenë i liruar nga betejat. Mirëpo në betejën e Kadisijes, pasi kishte vdekur pejgamberi alejhi salatu vesselam dhe Omeri radiallahu anhu ishte halife i muslimanëve, Abdullah ibn Mektumi e mori flamurin ashtu i verbër dhe doli para besimtarëve, doli para Omerit dhe tha, nëse unë nuk mund të luftoj, tha, unë mund ta barti flamurin. Gjë që me këtë na mëson neve Abdullah ibn Mektumi se njeriu vazhdimisht duhet të jetë përkrah shokëve për shkak përkrah shoqërisë pa asnjë justifikim, pa asnjë arsye. Kemi shumë shembuj edhe nga jeta e pejgamberit alejhi salatu vesselam, edhe nga shokët e tij. Mirëpo, po që se marrim edhe përkrah edhe hadithin e pejgamberit sallam i cili ka thënë, nuk është besimtar i mirë ai person i cili fle përderisa fqinji apo miku i tij është i uritur. Ishte Resulullah alejhi salatu vesselam ai i cili na mësoi Islamin dhe me Islamin praktikën e tij ka arritur deri këtu. Të dashur besimtarë, në këtë muaj të sakrificës, në këtë muaj të Ramazanit, në këtë muaj të agjërimit. Ajo se çfarë kërkohet prej ne është la'allakum tattaqun, që të bëheni të devotshëm. Edhe në ajetin e lartë të cituar, ne thamë që Zoti kërkon prej nesh të ndihmojmë dhe përkrahim devotshmërinë. Mos të harrojmë se devotshmëria nuk ndërtohet vetmas, nuk ndërtohet vetiu. Edhe devotshmëria nuk bëhet po që se ne shmangemi ndaj botës, ndaj shoqërisë, ndaj vëllazënillëkut. Por ne duhet të jemi ata të cilët në momente sprovash, në momente ballafaqimesh, jemi karshi tyre çdo herë. Të dashur besimtarë, ajo se çfarë arrijmë ne, po që se bëhemi krah i njëri-tjetrit, ndaj sprovave, ndaj sfidave, është se e forcojmë unitetin shoqëror, vëllazërinë islame. E kënaqim pejgamberin, e kënaqim fillimisht Allahun xhaleshanu, pastaj edhe pejgamberin alejhi salatu selam. Dhe kur dalim para Allahut xhaleshanuhu, pejgamberi alejhi salatu selam, do e fitojmë shefatin e tij. Allahu na bëftë prej atyre të cilët e fitojmë shefatin e Pejgamberit alejhi salatu ve selam me vepra me sunetet e tij. Dhe mbi të gjitha Allahu qoftë i kënaqur me të gjithë ne.